Një prilli njëhet si dita rënave, por këtë të 2020-ës kosovarët mund të mbajnë mend për diçka tjetër. Kjo datë do të shënon të rast të pa precedent për shtetin, nëse deri atëherë buxheti si vjetë shumë nuk miratohet për shkak të moskrijimit të qeverisë. Ekziston një procedurë me i kërkue parlamentit për vazhdim të 1-12 edhe për muin mars, por me 1 prill nuk ka instrumente tjera ligjore të funksionimit të shtetit në kuptimin financiar, pa jo veç i bankrotojmë, po dështojmë kreqisht. Drejtori i buxhetit të Kosovës, Salvador Elmazi, thot se ligji për menaxhimin e financave publike nuk parashë zgjidhje në rast se vendi nuk arrin të formoj institucionet deri atëherë, ose në rast të zgjedhjeve të reja. Një gjë që e ka rregulluar ligji, e që ne vetë e kemi zbatuar duke bazuar në këtë ligj, është që e kemi bërë shtyrjen e buxhetit për 2 muajt e parë janar të shkurt, zgjatjen e buxhetit, duke bazuar në ligjin për ndarjet e buxhetit për vitin 2019, në që të mund të institucionet të fillojnë të punojnë. Zgjidhje tjetër në këtë rast, sipas njohësit të kushtetutës Riza Smaka, nuk ofron as akti më i lartë juridik i vendit. Për zhbllokimin e kësaj situate financiare, ky thot se zgjidhja do të ishte krijimi një qeverie të përkohshme. Do të jepte zgjidhjet më të mira të mundshme, nëse do të formohej nga njerëz kompetent. Më të parën herë, ndryshime plotësime të kushtetutës. E me pastaj vinë edhe temat e tjera, ndër tjera buxheti, se ajo që vëri do t'i kishte gjitha autorizimet që i ka ekzekutivi që do të formohi. Smaka shtoi se edhe kushtetutat e vendeve tjera kanë mangësi në trajtimin e rasteve të tilla. Vonesa në miratimin e buxhetit vitin e kaluar pati qeveria amerikane, me që Kongresi nuk e votoi atë, erdhi deri tek ajo që njihet si government shutdown apo mbyllja e qeverisë.